Shkupi Up Fest, edicioni I dytë I festivalit të stand-up comedies, me data 20 dhe 21 shkurt. Performojnë Bes Kalaku, Kushtrim Qerimi, Flakron Aliu, Alion Qaqi, Eldin Shiroki, Visar Etemi, Mentor Shuki, Romir Zala, Artan Ibishi, Muzafer Etemi, Gent Azizi, WWF Show dhe Edi Kastrati. E gjithë evenimenti moderohet nga Julian Deda. Shpejtoni, numri është I kufizuar. Shkupi Up Fest.